para, pse Monika Kryemadhi nuk pranoi ty në ai momenti që dilte edhe në regjia mund të ma vendosi të hynte në sallën ku ishte Meta? Në fakt, zonja Kryemadhi e ka cilësuar si një provokim të herpasëshëm, faktin provokim që ka lënë ja, në është ky moment, vetëm sekond ta shpjegoj. Në këtë moment Monika Kryemadhi ka dhënë një shall të PS-s. Nuk në... është me partin, logën e Partisë Socialiste se u pyet edhe nga kolegët dhe e shpjegoi vetë zonja Kryemadhi. Është momenti që ajo hyn në është momenti ku po presim për të rinisur seancën në orën 13:30. Ajo kjo është po në momentin e parë. Është jo, ky është momenti i parë në orën 9:30 kur kanë ardhur për të hyrë në sallën e gjyqit. Pse nuk pranoi tyndë në sallën ku ishte Meta? Më jepni vetëm pamjen ku në sallë, po. Sepse zonja Kryemadhi tha që është një provokim, unë nuk flas me Ilir Meta, nuk dua të përplasem me Ilir Meta në sallën e gjyqit dhe për këtë pra, Kryemadhi kishte merak se mos kishte një përplasje me saj dhe Metës në sal. Dhe kërkoj që masat ishin të ndara? E ka kërkuar edhe publikisht, e ka shpjeguar që është një akt provokimi nga ana e prokurorisë dhe gjykatës, fakti që ajo ja, është ky momenti, është ky momenti eksakt. Po, është momenti që Kryemadhi është tu, ndërkohë Meta duket në... Po, në pjesën fundore, për cilin jemi ndëshkuar nga Kryemadhi nga nuk ka pranuar që të jetë bashkë me Metën. Kamera brenda nuk ishte. Nuk na është lejuar kamera brenda sepse është mas sigurimi. Zonja Kryemadhi në fakt ka kërkuar edhe her pas here edhe publikisht që në dy daljet e saj që nuk duhet të ishte në tjetën sallë me zotin Meta, do duhet të ishin të ndarë për shkak edhe të marrëdhënies së tyre. Pati një moment tensioni mes Metës dhe Altin Dumanit? Atëherë, për ta shpjeguar në mënyrë kronologjike, në momentin e parë kur kanë hyrë të tre prokurorët në sallën e gjyqit, gjithçka ka nisur normalisht. Tensionimi i ish-presidentit tre prokurorët se kanë shkuar bashkë. Sepse janë të tre prokurorë të çështës. Kanë qenë tre procedime, unë kam shpjeguar në këtë studi që më pas janë bashkuar në një çështje të vetme dhe thuhet edhe në vendimin e gjykatës posaçme në Secili ka pasur nga një çështje, pra njëri çështje dian. Njëri çështje në pasurisë dhe tjetrit lobimit. Patjetër, por bashkohen për shkak të akuzave, të cilat janë ngritur tashmë për të treja çështjet bashkë. Ka nisur seanca normalisht, janë bërë prezantimi palëve nga ana e kryesuesit seancës, Rion Çelës, dhe gjithashtu më pas, në një moment, prokurori Arben Kraja ka theksuar që le arrestimi ishte i liqëm në kuadër të gjitha respektimit të procedurave ligjore. Ky ka qenë momenti që ka tensionuar ish presidentin Meta, i cili s'pari i ka thënë që ti e ke nisur në mashtrime që në këtë moment, dhe më pas ka shpërsuar retorikën. Ishte një përballje titanësh, unë e kam thënë edhe gjatë gjithë kohës që pritej, në fakt me interes të madh, përballja mes Altin Dumanit dhe zotit Meta, për shkak të gjithë dinamikës dhe retorikës. Si ka nisur tensioni apo nuk e ke? Ka nisur pikërisht në këtë moment, pra kur Arben Kraja ka thënë që arrestimi ka qenë konform procedurave ligjore, ky moment e ka tensionuar zoti Meta duke i thënë që ti e ke nisur që në këtë moment me mashtrime, unë jam tërheqë zvarr nga strukturat e policisë dhe nuk mund ta quash të lishëm apo të drejtë mënyrën se si më jam arrestuar. Me zotin Dumani, pra ka përdor po të njëjtën retorik, dumduman, le të themi persona që u drejton Edi Rama, ka përdor gjuhë fyese në drejtim të tre prokurorëve. Po ashtu nga ana tjetër i ka quajtur edhe gjatë gjithë kohës që ju keni shpifur, ju ka drejtuar Edi Rama në akuza politike, ka qenë thuajse një tarë retorik në të cilën ai ka përdorur dhe në daljet e tij publike në drejtim të ndërkohë gjykata ka vendosur që Meta do të qëndrojë në burg pa afat. Monika Kryemadhi detyrim paraqitje, edhe Xhixho ka dalë detyrim paraqitje, edhe personi i tretë është detyrim paraqitje.